Përshëndetje të dashur miq të Radio Televizionit Dukagjini. Sonte në kuadrë të minutave sportive, do të realizojmë një intervist me mesfushorin e kombëtares e Kosovës dhe një heret skuadrës turke, Erzurum Sport, Herolind Shala. Ku tashme kemi Herolindin në një lidhje të drejtë për drejtë këtu në Radio Televizionit Dukagjini, ku do të na flasë rreth ndeshjeve të kualifikuese të kombëtares e Kosovës si dhe shumë çka tjetër. Herolind, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi shumë e madhe që je pjesë e kësaj interviste. Faleminderit gjithashtu. Atëherë fillimisht po e nisim pra me ndeshjet që zhvilloi Kosova të muajit shtator. Ku realisht në ndeshjen e parë Kosova shënoi fitoren ndaj Gjorgjisë, ndërsa në ndeshjen e dytë pra kundër Greqisë barazuam. Çka mendon? Pse erdhi ky rezultat? Ndeshja e parë ka qenë një ndeshje shumë me rëndësi, sepse ka qenë edhe fitoria e parë e jonë kualifikuese për botëror. Ka qenë një ndeshje e vështirë, sepse dim se Gjorgjia është një ekip shumë i mirë dhe kanë kualitet të madhë, po kemi tregu karakter të madhë atje dhe ka qenë edhe ndeshja jashtë. Ka qenë shumë i mirë për neve për me nisme me tre pikë. Po ashtu edhe ndeshja mbrana që luftuam kundër Greqisë, kanë qenë një ndeshje shumë e mirë. Pjesa e parë kemi luajt shumë mirë, po fatkeqësisht kemi mbajt me shenu gol dhe kemi pesu një gol pak pa lidhje në sekondat e fundit të pjesës parë. Dhe nashta na ka lëndu pak, po jemi rikthyer në pjesën e dytë, kemi luajt shumë mirë, po dhe në fund mbajtëm edhe me shenu një gol, po unë mendoj se kemi meritu ma shumë, kemi meritu me fitu atë ndeshje, sepse kemi luajtur shumë ma mirë se Greqia. Ndërsa ndeshja ndaj Spanjës, faktikisht u komentua shumë, por realisht ka qenë një paraqitje jashtëzakonisht e kombëtare sonë, por para golave dështuam. Çka mund na thoni për këtë? Po normal, ashtu është futbolli ka herë. Ku luajmë kundër skuadrat të mëdha dhe kombëtarja të mëdha, nuk i shumë raste për me shënu golla, dhe ato raste që i merë du është me shfrizu. Dhe dy lojt, për shembull kundër Greqisë dhe kundër Spanjës, kemi pas raste për me shënu, po fatkeqësisht kemi shumë. Përndryshe kemi luajt shumë të mirë, dhe kemi tregu cilësi dhe kemi tregu kualitetet tona, dhe besojnë në të ardhmen vinë edhe gollat dhe vinë edhe fitoret. Këto ndeshje, realisht ka qenë ndeshje të veçanta pasi që pas një kohë të gjatë, pra një periudhe të gjatë, u rikthyen tifozët në stadiumin pra Fadil Vokri, për ta parë nga për përfaqësuesin tonë. Atëherë çfarë ndjenje ishte për ty? Normal, gjithmonë ku janë ndarëdhënë afër neve dhe tifozët tonë, është një ndjenje krenarie, është veçantë, po ku menu që kanë më konë ma shumë, se vetëm 10% janë konë, po ata 10% kanë bërë një atmosferë shumë të mirë. Po besoj në të ardhmen bile këtë lojnë që kemi në kundër Gjorgjisë me pas bile 50% stadionë më konë afër neve. Në fakt, pra, Kosova mori një lajmë fantastik pasi që në renditjen e FIFA-s, pra kemi shënuar një rekord të ri, apo jo? Po, posh, tash jemi në 109, nëse nuk e bëj, po me këtë shtab teknik dhe me këta litor që kemi, besoj që mrena vitet mujnë e mëra dhe nërë 100, sepse kemi kualitet, kemi cilëshi shumë të lartë dhe besoj shumë në këtë ekip. Herolind, atëre proadën e mujnë të torë në presin edhe dy ndeshje tjera të vështira, që ka presin ju realisht nga këto ndeshje? Ndeshje a parë kemi jashtë kundër Suedisë, është një ndeshje që shëdim tonë, është shumë e vështirë, sepse Suedia është në kombëtare shumë e mirë, po mujnë me befasu. Të një ndeshën e dytë kemi Gjorgjinë shpe, besoj se Bergjia kanë më konë kaltë për me marrë një hakmarje në Prishtinë, po gjithësësir në duhet gjithë qysh me mujtë me fitu me Gjorgjinë dhe me këqyrë me marrë pikë kundër Suedisë. 4 pikë në këto në dy ndeshë është një sen shumë e mirë për neve dhe aja menoj që duhet më konë qëllimi. Atëre po flasim pak edhe të klubi cili je momentalisht pra që gjatë grumbullimit pra të kombëtare sonë ju u transferuat të klubi tërk. Qka mund nga thoni për këtë? O pas 3 vite në Norvegji, më ka vy një ndryshim, me ndryshu pak ambientin, me një lig tjetër, një nivel tjetër dhe kërë me dhe kjo ofertë, më ka pëlqyë dhe jam shku.
pse vendose ti bashkosh pra skuadrës turke? Po, më pëlqej, klubi, atë dojnë me hypë apet në Super League, ka lejtarë të mirë dhe për atë arsye, më shumë ti. E si t'ka pritë atje ekipa ku realisht pjesë e futbolit turke një qenë edhe më përpara, apo jo? Po, kam qenë edhe përpara një vjetë, kam qenë Huazim të Kasim Pasha, tash jam me një 2-vjeçar kontratë. Unë kam pritë shumë mirë, është shtabi teknik unë ka pritë mirë dhe bashkëlojtarë dhe... Jeni adaptu besoj, keni fillu me adaptim? Ta që vetë që 10 ditë këtu jam dhe i kam lujt 2 lojt, tash nesër e kemi lujt në 3, tash presoj të të shkonë sa ma mirë. Atëre, Herolind, nuk po të marim me te për kohë, të urojmë shumë suksese, gjithashtu edhe suksese për ndeshjet e muajt të torë dhe në torë që do të zhvillohet në, dhe me thonë, te kombëtarja jonë. Atëre, ne të presim edhe të jesh prezentu në studio të radio televizionit, Dukagjini, të kemi më afer këto. Faleminderit dhe gjithat mirat. Faleminderit.